Përshëndetje miq të nderuar, thashë t'jua tregoj një përvojë, dikush i thotë përvojë, po unë e di që nuk është përvojë, po përvojë. Se ai njeri që ka provu senet, domethënë ka përvojë, se i ka provu. Ose shkon në butik me ble këpuca, nuk mund me thonë ai pervoj apo të binë qëto këpuca, po provoj. Është provoj. Se dikush po më kritikon edhe në Facebook, atje thotë, s'po di me shkru, e ke shkru provoj, a shkruhet pervoj. Ju shkrunë pervoj, unë e shkruj provoj, se e di që ka të bëj me provë, me provu diçka. Ai që ka provu, ka provoj. E, se ju lodha tash veç me statistika njëherë. Në diellën e kalume më dhimke një dhëmë. Se qëta dhëmët e i kam, a di kur thojnë nuk i kam të mitë, po unë të mitë i kam. Se mu m'i kanë ngjitë domethonë të mitë janë dhëmët. Ama janë të veshtë. A një që ka, edhe që ka i kam pa vesh. Ai mjeku specialist është, unë i thash pse qata dy dhëmolla të skajt nuk m'i ke vesh, tha jo, tha se kur të hangsh diçka, han tha me këtë pjesën kështu, tha edhe ja nin shijen bukës, tha dhe çka do që të hangsh, ai është i joti, tha, për shije t'i kom lonë, tha dhe nuk janë të këqij, tha mirë i ki. Në rregull. Kjo ka ndodhur para 3 vjetë kur i kom nxjerr dhëmtat në Facebook, që tash po m'i bojnë për hajr, po thojnë për reklamon dhëmt. Po s'kam faj se s'um kam po ma herët ata. Edhe nejse, njëni pi që atyne dhëmollve që ka që met, n'diellën ja nisi natën po më. Do më thonë, ke shtune, po taj mas 12 vetë natë së bo e dile, e ja nisi natën, e di që e dile ke, se kur shkova te mjeku, bile shkova një ordinancë private, e di që e dile ke. Edhe u gëzova kur i poshtë që po punojnë, po ta privat normal që punojnë, se ku me pare punojnë. Edhe nëse hi aty në atë farë ordinancë, do këtë therë ka dhëmballa, s'di që therë ke, kur hi aty, ishin konë në koridori që shtë, edhe në këton mjeku i dhëmve, po edhe në tjetra në mjeku i dhëmve, stomatolog në dy onë të ishin konë. Thash hajtë ti të që kënë shmojt. Më dhim që bile që të ka, ka shumë ka met birë. Eh, jebe s'pja kallzej se është si motor i Warburgut, aty i prisht, kështë zik, ejt, se biru me të tash po më shka guha. Edhe nejse, hinë shmojt aty, mirë ditë ai një lodhë, se kish pas kërkon, tash një dhëmë i morë me nxirë, tha po ullë, është jo ka dalë së porë është. Tha 10 euro është me anestezion, tha 5 euro pa anestezion. Tha jo, jo, ama anestezionin. Ta ullë, është, një për një, dy, tre vena. Tha dil koridor ullë, tha kur të thirri, tha vjen. Okej? Dola në koridor, ja nisi, më do kështë më ka bo kryt që kaq. Se vrejsh aje që a hesha kështu, s'me konë ftyra jam. Të rangë derën tash në djoth, te aj tjetri, mirë dita, shaj një luth. Thash, a bo me nxirë një dhëmë? Tha, 10 euro është me anestezion, tha 5 euro pa. Thash, pa anestezion, thash, me jerë në zerma. E me nëzi falsha. Tra kulna, ja nisi po prek me halakat ka të. Ja bëj ka saj motrës aty që shkon një motër me ta, asistente që janë këtë. Tha që qerpik s'pilun, tha, u myt ato halakot, tha, s'pënin, ai se dike që mu më ka pi ftyra, në shmoj të nej. Thash ti pështoj 5 euro, doj, se po do të bo dallavere, vlla, me metë gjallë të rjepin. Ku të muni, bënë naj dallaver, 5, 10, i pështon, dy paqeta cigare, 5 euro. E, tha bje, nxirma, nxirma. Thash, edhe unë u frysha, ja bëj kasaj që tha s'ponin heq, tha sen s'po livrit. Tha, e keni po mjekë që janë nisi me filozofu, tha s'po di, tha, për me ta pështu dhomin, tha mirë, tha me ta shkatru nervin. Tha shoh ti shoh që jam. E kam unë grun që mi shkatra nerva, thash ti merru me dhëm, ves me dhëm merru, ti thash nxirr ma që dhëm, ja roni jam. Për shkatrim të nerva, thash për kujdeset gruja jam. Ja nëse më keshit, tha po thu me nxjerr, thash nxjerr bob. Tja, ka një shkoj, po ma kallëzoj, tash Isus ma kallëzoj se kam një të me marrë me veti, e ka gjun atë kufen, tang, një të sëperë të ngërlet atë, se i shkon thota e kufja. Edhe ne se nxira dhomin, ma qitin farë pamuku tak, kështu, e mojta një orë, tha se mundet aty me kullu. Dal koridor, tash i short një plak, po aty në sekundit aty kish edhe mjek tjerë, po jepshin edhe injekcija, se si spitali vogël ish aty. Edhe, ai plaku me i kraj. Po më kqyr, po e kish thonë ajo atje në fillim te dera, që dilevin e këqija t'i jepin një tjetër zyre, nuk po rrishin a din ku rrinë për ditë ditëve të punës. Edhe ai ngrati prek një derë, prek një derë, po më sheh mu të zhdirë se ka dytën e isha shkallëve kështu të poshtë. Atje kuft. Thot ai plaku, ua ti djalë, a me të vetë diçka bre, thash, fal mixhë, ku jepin e këqija dileve bre? Është mbëth si gjithë. Ua dreq që të honë, në cilën zyre me hi cilën derë. Thash gjithë në kat dytë, thash djathtë i ki do që atje. Edhe nejse se nxira dhomin e për juve që mi bëni për hajr dhëndë, se arë po me sheli, hajr paçe falënderes edhe juve kofshe për hajr, po të mitë janë këta, moti i kom nxitë dhëndë, i kom nxitë në llugë Deçanit te Shqipron Memaj, specialisti i kirurgjisë stomatologjisë. E përshëndes shumë se më shtit ju, me zor më shtit me bo reklama mas 3 vjetëve që me bëni për hajr. Hajde kalofshi mirë, shihemi në vazhdim me video të reja, kena fillu me xhiru edhe mekanikun, së shpejti epizoda të reja të qarta kysmet.